بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Pra, tema për sonte është dispozita e ujit të përdorur. E ujit të përdorur kuptohet domethënë për gjërat të cilat janë të ndyta, të ndyta. Domethënë është përdorur ai uji për me menjanu diçka që është e ndytë. E për me kuptu këtë dispozit, pa tjetër, ne të bëjmë një rikujtim, se si pas shëriatit, ndytësirat ndahan ma kryesore, tash, jo ato në ndegëse, në ndegë që janë, ma kryesore, ndytësire vërtet, reale, dhe ndytësirë që shëriati e konsideron si ndytësirë, apo ne që e quajmë gjendje e papastër. E kjo është kur njeriu për shembull nuk ka abdes, konsiderohet me shëriat se ka një ndyrësirë e konsiderueshme. Konsiderohet me shëriat se është e i papastër. Po ashtu edhe kur është në gjengjen për t'u la, dhe më thënë gjënu pashte, edhe atëherë konsiderohet se ai është indyrë në aspektin hukmi, i thonë, ne shëriati faktikisht e konsideron si indyrë, është ai atëherë, dhe më thënë, atë gjengje. E tash, nëse ne, për shembull, kemi përdorur një ujë dhe kemi la diçka që është hukmije, do më thonë ndyrësirë që shëriati e konsideron si ndyrësirë, bie fjala e kemi përdorur ndo një ujë për abdes. Atëherë ki ujë çfarë dispozite ka? Ki uj, atëre ka këtë cilësi, apo këtë vendim. Konsiderohet se është i pastër, por nuk shërben për pastrim. Edhe prandaj, të gjithë dietarët janë të mendimit se uj i përdorët, uj i përdorur, për diçka që konsiderohet me shëriat se është ndyrë, a jo se është ndyrësi reale, bje fjallat dhe më thonë, a i ka qenë gjunu dhe e ka përdor atë uj, ose nuk ka pas abdes dhe e ka përdor atë uj, atëherë me atë uj nuk lejohet që ne të shërbehena për gjërat që janë për shembull, po ashtu bje fjallat të njëjtën gjanë për abdes ose për me ngritë gjinoplukin, për me largu gjinoplukin nga trupit. Ndërsa, me një ujë përdorur të këti rangu që thamë, që shëriati e konsideron dhe më thënë si gjendje e papastër, a kemi të drejt të shërbehena apo të i përdorim për gjërat që janë ndyrësir reale. Ma mirë të themi, me ujin e abdesit, apo me ujin e gjunu plëkit, ashtu, a kemi të drejt ne të lavë një ndyrësir që është reale. E hanefitet, shkolla juridike hanefite,
janë të mendimit se lejohet një gjë e tillë. Lejohet një gjë e tillë. Kuptohet, ne atë uj, nëse kemi për shembull tjetër uj, nuk do shkëm të ta marrëm atë uj, por kemi raste kur jemi të detyruar për një gjë të tillë, apo ajo në ofrohet në atë moment, a mundet, po mundet. Pra, me ujin që është përdorur për gjërat të cilat shëriati konsideron se jenë gjendje e papastër, me atë uj, në dyrësirat reale mund të pastrohe. A ndërsa me atë uj, edhe njëherë të përdorim për shemëll për me ngrit gjendjen e papastër, ku i themi gjendjen e papastër, ose të përdorim për abdis, ose për gjunubllok, ajo do më thonë, i njëti uj ma nuk vlen. Kur konsiderohet uj se u bë ma i përdorur? Uj konsiderohet se u bë ma i përdorur nëse largohet prej gjymtyrës të cilën ti je duke e la. Nëse unë për shembull marr ujë në dorë, edhe e gjuj atë ujë, edhe me dorën tjetër për shembull e kapi edhe e laj, pastaj vazhdoj të laj krahun. Me atë ujë që shaj thonë ujë i përdorur, me atë ujë nuk guxoj unë të laj pjesën tjetër, dhe më thonë, dhe vazhdoj pastaj. Prandaj me rëndësi është se ka raste për shembull njerëz që e bëjnë një gjatë të tillë. Edhe për shembull krahun apo dorën në qeshëm, edhe pastaj këtë tjetërën në fund, edhe nuk e nxjetë dorën shuplakën, për shemë, nuk e nxjetë për dorën tjetër, për dorën, po e le që ujt largohet. Nëse ujt largohet për këto, ndahat prej gjymtyrës për këto, atë edhe më thonë, kjo, edhe pse e mba me këtë dorën tjetër, edhe pse nuk e ke lëviz, për shemë, nuk e ke përdorë, ajo konsiderohet si ujt i përdorë. Si ujë i përdorë. Pra nuk bënë, dhe më thonë, të pastrohësh, apo të marrësh abdis ma. Pse? Se e ke përdorë për diçka. E nëse nuk e le, për shembull ujin që të ndahat për gjymtyrës të cilën një duke e la, po e vazhdojnë ujin kështë për shembull, atëherë nuk ka problem. Kjo ishte se i përket një njohuri e shkurt se e përket ujit të përdorur, i cili është përdorur për të ngritë çka? Gjendjen e papastër. Kur themi gjendjen e papastër, do më thonë, ose e ke përdorur për abdis, ose e ke përdorur për me largu gjë në plukën. Tani, kalojmë në pjesën tjetër, tema tjetër që është të ne, elhamdulillah, kemi edhe disa shprehje që janë islame. Pra ndoj ka një nevoj tash në fillim të flasëm rrëth kësaj diçka. Ne nuk kemi qëllimin këtu që të bëjmë arabizimin për shembull të kombeve tjera, pa marë prasysh. Kur i përdorim disa terme, edhe pse unë shumë pakëm të përdor terme, kështë do më thënë që janë islame. Se dheri tani për shemë dhe pa që, se unë u detirova të përdori shumë fjalë për me e tregu një fjalë, një termë. Të këshim përdor fjalën arabe dhe të kuptojshim më njerë. E, edhe pse i ki kësaj, por disa, për shemë, disa terme që janë islame e jo arabe, ato jenë botë të njohurat e ne, edhe prandaj ne duhet t'i përdorim ato. Se ato nuk kanë bënë me arabizimin. Vetë arabit, për shembull, nëse ja përmendën një gjotë të tilë, a i ndoshta, nëse nuk është musliman, ndoshta dhe nëse i ka një hurit e kufizuar dhe nuk e kupta. Që është qëllimin nga jo. Do të thotë se nuk ka të bëjë, do më thënë, me arabizim. Po, me
të themi kushtimisht me islamizim. Në më thënë, ne i përdorim, një loj si që i përdorim për shemëll mjekët latinishtën për shumë ilaqe barna. Ka një term interesant është, si zakonisht për shemëll ne, kure shqiptarët apo të shumëti po marë për asysh kombet të cilat kanë pranu islamin, ndryshme jo arabët, kure kanë marë termin e kanë marë tekstualisht. Por dhe njëherë, ne për shembull nuk e kina marë tekstualishtat, po sinonimin e asaj. Ose nuk ka të bëje përsa afërmi matë, malak. Për shembull për të haretin. Tash, ne për shembull e kina ndëgju shpesh pinonave tona, merë të haret, ashtu. A në thonë, merë të haret. Çka do të thotë? Arabisht i thoni stinxha. Taharet është prej fjales tahara, arabisht. Pra shefni nuk e kena përdor atë që është për atë adekvate, për atë çështje, për pastrimin dhe më thonë pas kryrës së nevojës, por e kena marrë një fjalë tjetër, kryesore, a dhe ajo është arabisht. A dhe prandaj, unë e sa e di, kështë do më thonë, bosnjakët njëtën fjale përdorin, turkët për shembull njëjtën fjalë përdorin, shqiptarët njëjtën fjalë përdorin për me tregu çat që thamë, do të thonë të pastrohesh pas kryerjes së nevojës. Edhe i themi ne taret, a arabt i thonë istinxha. Fjalë tjetër. Po përsëri ne do të thonë kena marrë një fjalë, do të thonë që është e që buron nga arabishtja. Pra, taret, nëse për shembull kushtimisht nuk e di dikush, më mendoj se shumë izat krejt e dim, do të thot, istinxha arabisht që e ka kuptimin, do të thot, ta pastrysh vendin e jashqitjes me mjete, për shembull, të cilat do t'i përdor, do t'i përmendim ne se cilat janë dhe si janë dhe kur përdoren ato. Po ashtu, kemi edhe një term tjetër, të cilin ne për shembull nuk e kina përdor, nuk ka hi kjo, nuk është bërë zakon të përdorët, rabt i thonë istibra. Istibra do të thotë pasi ta kryish nevojën e vogël, të presësh derisa të sigurohesh se me të vërtet më nuk rrjedh urina. Kështë drejt për zdrejti më mëherë. Nuk rrjedh. Pra bëj, unë më kujtohet, hoxhëllarët pleç për shemë dhe kur kalzushin ders, në përgjami e thot, njeriu duhet bëje istibra. Vetëm se nuk është përdor të ne, kështë të folim realisht, nuk është përdor. Pra ku i themi istibra, pas kryerjes së nevojës së vogël, do më thonë urinës, njeriu çka të bëje, të vëjë deri në atë gjendje që të sigurohet se më nuk rrjedh nga organi i tij urina. Po ashtu edhe kemi edhe një term tjetër që është istinxha, ose më falni, istinxha ne përdorëm, istinza, edhe kjo të prafërsisht atë kuptim e ka, do më thanë njeriu të vëjnë deri në atë gjendje që të sigurohet se me të vërtet nuk rrjedh diçka nga trupi i tij prej ndyrësirave. E tani, ndoshta dikush thotë e na lodhë me këto fjalë, me këto terme, po më i rështë e vesh jonë spaku të filloj që të pranoj që ti dëgjoj këto fjalë, këto terme. Si i dëgjojmë për shembull termet latinisht, anglisht, frangjisht. Po ashtu edhe këto, do më thonë, gradualisht ne duhet të përshtatena, a dhe veshë jonë, do më thonë, ti pranoj këto gjëja.
të jetë i gatshëm që t'i pranoj. Tani, ta shohëm se çfar dispozite, apo në cilën dispozit përfshihet të areti. Apo, në më thonë, të pastrohesh pasi të krysh nevoj. Në përgjithsi, të hareti është sunet i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, por kur është sunet? Sunet është në rastet e rëndomta. Gjegjësisht, kur ne kemi ndyrësir, për shembull, gjatë jashtëqitjes, e cila nuk del më tepër se rrethit të organit të caktuar, dhe më thonë, nga del jashtëqitja. Me fjalë tjera dhe njëherë, nëse për shembull jashtëqitja nuk zmadhohet, po ngel në atë rrethin, në rrethin e jashtëqitjes, dhe nuk del jashta, atëherë dhe më thonë, është e synet të marëm të haret. Është e pëlqyeshme dhe e preferueshme, të cilën e ka praktiku Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, më shumë. Ndo njëherë e ka lanë. Une mendoj se i qartë jam se kur e pahalan, do më thonë nëse ndyrësira nuk ka dalë jashta rrethit të jashtëqitjes. Atëherë do më thonë ka mundësi që ndonjëherë për shembull në mesmula preferohet lahat, por nëse nuk e ke lahat, atëherë do më thonë nuk e marrë të haret, çka? Nuk ke, do më thonë, nuk konsiderohet se ke në vetën tënde ndonjë ndyrësirë. E tash, kjo normal do më thonë është si për vlen, si për meshkujt, po ashtu vlen edhe për femrat. Pse është e synet? Sepse në këtë rast, tash më esarojmë, këtë lidhë të janë meselet. Në më thonë, vetëm kur nuk e ka lo rrethin, është e synet. Se dhe tashom, kur e ka lo rrethin në dyrësira, gjatë jashtëqitjes, atër do më thonë qëtër dispozit merë. Atër ka qëtër dispozit. Pra, e kuptuam se kur është e synet ne të marëm të haret. Rasti i dytë, vajib është të marëm të haret, kur gjatë jashtëqitjes, për shembull, del në dyrësirë, edhe jashtë arethit sa 4 gram. Parafërsisht, apo nëse ka, kjo është do më thonë për ndyrësiren e ngurt. Ndërsa për ndyrësirat që janë të langta, nëse është do më thonë sa shputa e dorës. Atërë shka? Atër është e vajib, do më thonë e domosdoshme, pa qëtër duhet të lahët, të marëm të aret. Kemi edhe rastin fars. Fars, do më thonë edhe një shkallë pakës më lartë është. Do më thonë, obligohemi, dhe nëse nuk e bëjmë një gjatë të tilë, dënohemi dhe çka, edhe qortohemi edhe kërcnohemi pastaj. Në më thënë gjatë ati dënimit, nëse nuk e praktikojmë një gjatë të tjilë. Nëse për shemëll, gjatë jashtëqitjes, ka kalu 4 gramën, në më thënë, apo e ka kalu, në më thënë, shputën e dorës. Atër më, në më thënë, kalon në fars. Obligimi pa tjetër sushëm, edhe pse edhe vajibi është obligimi pa tjetër sushëm, po dëllimi është se farzin nëse nuk e bënë, ke dënim dhe kërsnim, a vajibin vetëm dënim ke. A që të dujat janë të obligushme dhe o thonë të zbatohen. Tani, të shohëm me qka menjanohet ndyrësira,
thot normal se ndyrësira, mjetet me të cilat do më thonë e menjanojmë ndyrësiren, janë disa. Si e para është uji, letra, guri, lecka, por kështu vlen, do më thonë me leck, me letër speciale, kuptohet, me letër speciale, do më thonë për atë punë, ose me të fshime diçka, për shembull me gur, kur është, kur është në gjendjen e synetit, kur kemi rastin e synetit, do më thonë kur jashtitja nuk e ka kalu rrethin e jashtitjes. Ndyrësira kur se ka kalu, do më thonë rrethin. Atëherë është, ke mundësi të zgjedhish, mund të përdorish për shembull letrën, mund të përdorish gurin, apo diçka tjetër. Ndërsa, në rastin e dytë, kur është e farz dhe vaxhib, atër është e pa tjetër të përdorim uji. A u kupto? Pra, ndoshta dikujt i duken këto se mesele, dhe më thonë, thjeshta janë, vetëm se këto shumë të rëndësishme janë. U mendoj se, kështu në mënyrë, si që i tregojmë, ne nuk i dim, nuk i kena mësu. Ne e dim, në kanë thonë, për shembol, pas jashtitjes duhet marrë shtare, kur si i gji, atë se din. Kure kina shemë synet, kure kemi vajgjit, kure kina fars, ato nuk i din. A mirë është, po qka ka lidhje? Ka lidhje, se nëse për shemë synet, edhe të i këndodhë më një ve për shemë që është nuk ka uj. A dhe ka njërës për shemë që mendojnë se vëlla është i ndyra i person. A në fakt, a nuk është i ndyrë, këni parasysh. Ose është ma pak se 4 gram, ma pak se 4 gram është, a dhaj qka po nuk e falë në mazët se i ndyrë jam. Pra shumë me rëndësi është t'i dim ne këto mesele. Se kanë të bënë, lidhen këto mesele me namazin, me obligimin ditor që e kemi dhe më thonë të pa që dërsu shumë, të si rëndu të zbatëm ne. Etësh, pra në rastin e fazit, do të thotë kur është më veç ka kalu rrethin, dhe është bë 4 gram, dhe ka kalu 4 gramin, kur është farz, atër do më thonë nuk mjafton vetëm me letër, ose nuk mjafton vetëm me gur, ose nuk mjafton për shembull vetëm me leck, me diçka që fshihet, po duhet pa tjetër të përdorim ujin. E tash, por, në përgjithsi, si do qoftë, të përdoret edhe rastin e synetit, edhe rastin e farzit, edhe rastin e vaxhibit, të përdoren dy gjëra, ajo është më mirë. Do më thonë, të përdorim ujin dhe letrën bie fjala speciale që është, kjo është më e vlefshme, ose ujin dhe bje fjala gurin, shemba. I e lartë dikun të se... Kemi raste, i dini shumë merë jo, për shemba rastet. Atër, dy ti përdorish, edhe uj, edhe atë mjetin përfshirje që është, e më dhanë, ajo është ma e vlefshme. Pse? Thot, kur ka zbëtur ajeti kuranor, fihi rijalu një hibbuna e një të tahëru, në të, dhe më thonë, flitet për të Xhamin e Kubas, për popullin e Kubas, thot aty ka dhe njerëz të cilët ju hibbuna enjë të tahëru, ata dëshirojnë që shumë të pastrohe. Ki ajet kuranor kur ka zbrit, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem ka thamë, apo këtu i përfshin kuptohet dhe më thënë edhe Medinasët. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, o ju ansar, o Medinas, Allahu fuqiplot juve u ka lavdruar kur është fjala për pastrimin. Ç'është puna, a thu vallë, pse juve u ka lavdruar Allahu xhaleshanuhu
kuroshte fjala për pastrimin. Çka bëni ju? Diçka do më thonë të veçantë që Allahu Zëleshanu u ka dalu juve. Thot, ata kanë thonë, ne të vëdhë dhe ulis salat, ne marëm abdes për namaz, u ne gëtesil u lëgjenabe dhe ne lahena prej gjënoplukut, u ne stengji bilmai dhe ne taret, që i themi ne, do më thonë, pas kryrjes e nevojës, ne qka bëjmë? E pastrojmë me ujë, atë vendi. E pastrojmë me ujë, marëm të hret me ujë. Atëherë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam tha, hu e dhakum, fa alejkum u. Pra, mu për këtë, Allahu gjëleshanuhu, pra ju pa lavdruar juve, pra ju ta praktikoni një gjëtë të tjë. Do me thonë, si pas islamit, apo parimeve islame, edhe kur nuk e kije, edhe në rastin e synetit, është sama te për do më thonë, spaku t'i përdorish dy gjëra. Për nëse përdorën për shemë, si do mos në kohën e sotit, edhe detergjen, apo sjaj që i thonë special gjënë atë sjaj, ajo më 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 i rështë, tre i bon. Ajo është do më thonë, edhe më më i rështë. Pse? Se Allahu Gjeleshanu u që ka thot, i don ata që shumë pastrohan. Allahu i don ata që shumë pastrohan. Ka dhe një tjetër. Këtë hadith e transmiton Ibn Majah. Tani të shohëm cilët janë synetet e taretit. Do më thënë e larjes, saj vendit të jashtitjeve, cilët qënë, ato të më thonë synetet. Synet do thote e kina përmend, atë që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ka preferu, e ka praktiku, dhe e ka porosit që ne të punëm. Synet është e lidhur me taretin, që ne të përdorim, kuptohet jashta ujit, të përdorim diçka që është e përshtatshme për pastrim. Të mos jetë shumë e lëmuar. Shiqoni, do të thonë Islami ka kujdes në këto gjërat. Të jetë mos jetë shumë e lëmuar dhe të mos jetë shumë e vrasht. A ka ndonjë fe që hin kaq thellë lidhur me këto gjëra? Do të thotë se Islami përfshin të gjitha gjërat. Nuk ka lënë diçka që duhet apo që i nevojitet njeriu të dhe ta mos e përmend. Pra, nga kjo thot kuptohet se muslimanit nuk i lejohet apo nuk është mirë që të përdorë gjatë të haretit bje fjala që mirë. Shemë, është lartë dikund, që mirë. Ose, i e për shemë dhe lartë dikund, ka Bulgaria, apo po marë prasysh, a dhe e përdorë për shemë dhe shefë në një shishe ati, afer shishe, për shemë dhe të përdorë është gjami, se është e dëmshme. Po ashtu, nuk të lejohet të përdorë është diçka që është e vlefshme. Ke diçka që është e vlefshme edhe është e përshtashme për shembull për ta shenjat vendin edhe ti gji e përdoren atë jo. Në më thënë nuk preferohet një gjë e tiju. Allahu Gjeleshanu nuk i donë ata që bëjnë masraf. Në më thënë që hargjën te për kufirit. Po ashtu synet është e përqyëshme është e që të haret të marëm treher. Treher të marëm të haret. Kuptohet do më thonë duke përdorur edhe letrën. Apo diçka do më thonë të njashme matë. Gjithashtu duhet patur kujdes gjatë të haretit që mos e përdorim dorën e djathtë, gjatë fshirjes.
apo gjatë prekjes. Do më thonë, këtë do të kemi kujdes, nga se kemi hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin e transmetojnë gjashtë librat e haditheve, edhe potencohet edhe në librin Nasbur Rajen, ku thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, idha bale ahadukum fela yemsah dhekerahu bi yemini. Kur dikush prej juve që të kryej nevojën e vogël, thot, kuptohet ajo, domethënë vlen edhe për nevojën e madhe, ai asesi mos e përdor apo mos e prekje organin e vet me dorën e djathtë. Wa idha, të poshtë hadithin, wa idha et el khala'a felajet e mesahu bi jemini. Po ashtu edhe kur do të hi në WC, mos fshihet thot me dorën e gjathtë. Mos fshihet me dorën e gjathtë. Po ashtu prej parimeve islame thot njëti hadith, edhe njeriu kur të pi, për shembull, mos pi me një frim. Po të ndaj për shembull ujin, në tre, si në ati pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra mos e qësh eks, që i thonë. Për çka? Duhet dal nga dal. Do thonë të ndajsh, nëse për shemë dhe kje, ka mendje se me tre her mundet, në tre, është e si në ati pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por nëse për shemë është më tepër, edhe ti dush, kurse gjëre se si në ato me tre, edhe mbyt vetën të ndë, edhe nuk kanë regull. Do thonë, mund të bëjsh 4, 5, 6, sa kryesore, do më thonë, nuk bën që ta mundosh lukthin tënd. Po ashtu, duhet kujdes patur, mos marrësh tahret me diçka që është ushqimore. Ushqimore që është diçka. Elhamdulillah, ne, kur është e fjalët e ushqimorja, më një rop, shiqoni, të gjithë shiqojmë edhe thona, si be, se përmendet kjo, është shumë e qartë një gjëtë, se elhamdulillah, kjo është e rezultat i kujt, i punës, apo dhe i interesimit të familjes ta. Në më thonë, shqiptarët, përgjithsi, apo turkët, apo ata që jetojnë në këtë troje tona, kanë pas më të vërtet shumë respekt dhe nderë ndaj ushqimit. Dhe gjërave të më thonë që janë ushqimore, edhe pra ndaj, ajo është do më thonë të ne, e pa paramenduar që njeri unë i gjotë t'il të bëje. Por, shko të sërbët për shema. Shko të ndë një popull qeter. E qujnë atë do më thonë si gjo, nuk ka asë një farmlere. Unë e gjuj, thot atë mo, nuk ka problem. A është to? Pra, jashtë këtë të thotë, nëse je për shembull i lindur me një vend ku praktikohet islami. Apo ka, do më thonë, kulturë islame, vendije islame. Po ashtu, duhet pa të kujdes që mos marëm të haret me ndo një kocë. E asë me bagëllë. Kuptohet bagele që është e tharë. Pse? Kemi një hadith të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të cilin e transmeton Buhariu, ndërsa e përcjell këtë hadith e Ebu Hurajra, thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam më tha. Ishte për shembull fjala për të kryer nevojën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më tha, shiqo të gjejsh diçka, domethënë të më gjejsh gurrës të përshtatshëm, diçka jo, domethënë e keni parasysh që të marr tahret me ta. Por mos më sjell, i ka thonë, kjo është për mësim. Që ta mësojmë. Domethënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e buhurën dhe neve. Dhe mos më sjell thot diçka që është e kocë.
kock, ashtu, mos më sjell. E as mos më thjell, mos më sjell, thot, ndonjë që është e bagel, e tha, kuptohet, bagel e tha. Thot, unë i thash pe Amerit sallallahu aleyhi ve sellem, e Burera, thot. Kultu ma balu l'azmi wa rautha, ja Rasulullah, që është puna me, pse i potencove këtë dyja, pse potencove kocin, edhe baglen, mos me i përdor ato gjatë tahretit. Pe Ameri sallallahu aleyhi sallam tha, huma min të ami gjinë, ato dhja janë ushqim i gjinëve. Do më thonë gjinët, hanë nga ato. Edhe prande thot, duhet më u largu muslimani. Pra, këto gjera duhet edhe të uapërcjellim edhe të tjerëve, se për shembull ka raste njerëz që smuhen, edhe nuk e di për shembull se nga mund t'i vëjë një gjë e tillë. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, atë do të thon duhet më largu nga ato. Po ashtu ne duhet edhe gjatë kryerjes së nevojës të kemi kujdes të jemi më të mbuluar. Do më thonë, mos e shpalojmë auretin tonë, atë që duhet të mbulohet. Sepse ndodhë që bje fjala ti të praktikosh duke e praktikuar një syret të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në atë mënyrë si duhet, që të bësh një gjuna. Keni parasysh synet. Do më thonë, të ashtë të shpalohesh më tepër që të përdorish edhe ujin, edhe letrën, edhe ketë, shpalohesh më tepër. Aha, i e më një vend ku, për shembull, mund të çohen njerëzit më tepër, atëherë normal, nuk duhet ta bësh, duhet ta dish se cilës i jepet përparësi. Harami, do të thënë, mos bësh haram ka përparësi, do të thënë, më tepër. Prandaj thot, duhet me patur edhe kujdes që mos shpalohesh tepër. Po ashtu, presioneteve është që pas taharetit dhe para taharetit, nëse ka mundësi, shiqoni, a ka dikund kështo beparime? Ta preferon që edhe para taharetit, dhe më thonë, nëse i ke pas të ndytura duar, me mikrobet ndryshme, mos i prekish për shembull vendet që infektohen më së tepërmi. A o medicin kjo? Bile, ndoshta edhe këto të medicinës e harojnë të përdorin këtë. Edhe të përmendin një gjatë të tjilë. Shembal, kushtimisht po them. A shiqoni Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, po them, kur i ka përmend ato? Pra para, edhe pas. Ne, si zakonisht, ka bëjmë? Ne, pas, po. A, para, jo. Më thënë, adha jo, më i rështë të praktikohet. Po ashtu, presioneteve apo gjërave të preferuar është edhe pasi të përdorim ujin, të përdorim edhe letrën apo diçka që e thanë atë vendin. Adha kjo dhe më thënë është qka ka lidhje. Ka lidhje se e keni parasysh, mundu të dhe kure shef se përlihet. Tani, të kalëm në edukatat dhe me kruhet, në më thanë, gjatë të haretit. E shifni fukahat se sa përpikt kanë qenë. Ku është e synet, e tregojnë synet. Kur është e edukat, e ndajnë veç. Në më thonë, nuk i ngatrojnë ato. E tash, pre edukatave dhe gjërave të preferuara, është që ne të hym me këmbën e majt në WC. Të hyhet me këmbën e majt në WC. Dhe të dalëm me cilin këmbë? Me këmbën e djathtë. Para hyrjes të themi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal-khaba'ith. Zotim, unë kërkojmë mbrojtjen tënde
nga gjinet të cilët janë meshkuj dhe nga gjinet të cilët janë femra. Do më thonë, në Vajtoria, Veceja, është vendi nditësirave, ato të bohon në ato vende, andaj njeriu duhet para hyrjes të kërkojë mbrojtjen e Allahut xhaleshanuhu. Mbrojtjen e Allahut xhaleshanuhu nga ato. Ka dietar të cilët thonë se kjo e hubës dhe të tote, dhe më thonë, edhe në dyrësirë, por spjegimi, dhe më thonë, në shumë vendet, të regohet se qëllimi është e këto, dhe më thonë, të gjinët, meshkuj dhe të gjinët femra. Po ashtu, nuk bën me hi, me kruh, dhe më thonë, është të hish me kruh, kur themi me kruh, me kruh, të hënefitet, kur nuk e potencion se është të nëzi, dhe më thënë afër halalit, a e do të thotë se është me kru të hrimen që duhet largohësht prej asaj, afër haramit. Pra nuk bënd të hinsh në vece me kuran, me musaf. Elhamdullat, dhe më thënë edhe për këtë në kam sunë edhe mërë edhe, bile dhe më thënë edhe rezerva të ndërmarëm lidhër me këta. Apo me diçka për shembull që është i shkruar emri Allahut xhaleshanuhu. Kjo është e kështu se ka hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilën e transmeton transmetojnë Buhariu, Muslimi dhe tut katërtit, e transmeton thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur hinte në WC e lente mihirin e vet jashta. Ndërsa në mihyrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë shkruar Muhammedun Rasulullah. Muhammedi është i dërguar i Allahut. Pra, pasi që është përmend emri Allahut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka lënë jashtë. E tash këtu mund për shembull të parashtron dikush pyetje dhe të thotë: si është e dispozita e hyrjes në vojtore, në WC, me mobile, me mobilet, celularat, ku për shembull mund të jetë e vizatuar në një xhami, Mekja, Medinja, ose shkruan për shembull La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, ajet kuranor, emrat e Allahut, e të ndryshme. Si është dispozita e kësaj? Dietarët bashkohor thonë se pasi që është, dhe më thonë, e mbyllët, edhe ato janë faktikisht, dhe më thonë, më i rështë e ta shimish, ta ndanish, ta shkyqish, shto. Ajo është me preferuar. Se për shembull ta lash problem, e shkyqe. Edhe, ajo krejta ato që i ka mbrenda, ato janë krejt shifra. Shëndron, shifra janë ato. Po, edhe pse ka dietarë të cilët thonë se nëse nuk e shkyqen, për shembull, më mirë është të shkyqesh, nuk e shkyqen, atër çka, atër konsiderohet se është e mbyllur, në më thonë, nuk ka problem. Në më thonë, nëse është e mbyllur, nuk ka problem. Edhe pse thash, më mirë, dhe më thonë, me shkyqë, më mirë është. Po ashtu, me kruh është të kryim nevojen në ndonjë vend që era kapën. E ke parasysh që, o dhe nësa është me kruh atëve, se kuptohet, ose për shembull të krysh nevojen në varezat, të varezat, afër aty, në dhe të varezat, brenda. Po ashtu, me kruh është e papëlqyeshme, edhe ndalohet, tash në kjo ndalesë është dhe më thënë pakës ma e lehtë, që gjatë kryrjes e nevojës, ta kryem nevojën në drejtim të kiblës. Nuk, dhe më thënë nuk bon në drejtim të kiblës, e asë t'ja këthejmë shpinën kiblës. Kjo vlenë pa marë parasysh a je
në teren të hapur, apo je në shtëpi. Se ka disa për shembull që duan bëjnë dallim, apo bëjnë dallim nëse je në shtëpi, thot nuk ka problem, ke çfarë duhet diçka. Dietarët në përgjithësi do të thonë se nuk ka lidhje, a është a je në vend të hapur apo je në ndërtesë apo në banesën tënde. Pse? Se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë la tastaqbilul qiblata, mos ju drejtoheni kibles e as mos ja ktheni shpinën kibles, por kur gjatë kryerjes kuptohet të nevojës të por shërniku au gharribu, por thot kthehuni në lindje, ka lindje apo ka perëndimi. Edhe prandaj në arkitekturën e muslimanëve duhet të ekzistojë edhe kjo. Do thënë që në vetoria mos bëhet në drejtim të kiblës apo në atë mënyrë që të vinjë dhe më thonë kibla pas shpinë. Po ashtu me kruha është edhe të drejtohen ka djeli drejt për së drejti, kështë do më thënë qëllimisht, me qëllim, gjatë kryrës e nevojës, apo hana, normal do më thënë këto me krujen pakës ma të dobët, pse? Se ato janë di argumentet të patundshme të Allahu Xhaleshanu, që tregojnë me vërtet ekzistimin e Allahu Xhaleshanu, për atë njëri që ka logik dhe që mendon. Po ashtu, me kru ashte kryerja e nevojës në rrugë, apo aty ku kalojnë njerëzit. Për shembull, ka raste njerëzit, ma meri vejnë për shembull, ma mos hinje në përfera dikund, ma anësh, vejnë, është rrugë gjatë dikund, e keni parasysh, a dhe vepran një gjatë atil, kjo do të thënë, është prej gjërave që nuk ban. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam libër me këtë thot ittaqul la'inain. Keni kujdes dhe largohuni prej dy gjërave që u sjellin juve mallkim. Largohuni prej dy gjërave që u sjellin mallkim. Ato e pyetën, ata e pyetën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i thanë: "Ja Rasulullah, cilat janë ata gjërat që neve në sjellin mallkim?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Alladhi yatakhalla fi tariqin nas." Ai person i cili kryen nevojën në rrugët apo në vend kalimet e njerëzve, au fi dhillihim, ose në vendet ku janë hije. Vendi hije në përparqe, se dikush thot, a, be qka fole, në hamë, me qka mirësh. Jo, vëlla, shumë është shumë rëndësishme kjo. Shkona për parqet, për shemëll të shofërsh se qka bëhat. Apo, bile dhe në për objektet, që janë në sipër, në ndërtim për shemëll. I shefë se qka, qfar erë në vejnë atë. Du të shofërsh se, me të vërtet, dhe më thënë, shumë ka nevojt për menën të gjara. Këtë hadith e transmeton muslimi. Po ashtu me kruh është të kryet nevoja dhe afër ndo një pusit. Në dhe se i kujdes që mësë islami, ka dhe edhe kusht peje ujate. Apo afër lumit. Hip pak më nalë të shofësh lumin. Kret në dytësirat, kret në lumi që jesëm ne. A dhe ajo është kryerja e nevojës në afër lumit dhe në lum. A dhe ajo është. Në dytësirat e krejt dhe më thënë qytetarve në lumin tonë janë. Ajo është dhe më thënë turp. Andërsa Tetova ka pas një kohë kër vedije muslimanve ka qenë vedije ngritur islame, ku nuk e mund të gjenjsh as një farë lëvore, jo në dytësirë diçka, lëvore nuk e mund të gjenjsh. Si për shembull në për ato brazat që vë thonë, në për kanale, dhe më thënë kështë më ngushta, edhe në lumej. Njerëzit kanë pi, atë ujin e kanë përdorë edhe për larin e teshave, qytetarët. Të do më thënë të tofë.
kanë ardhur për shembull gjëja se jemi më të kulturuar dhe dijen më të lartë e kemi më të ngritur, kanë ardhur në gjënia kanë ardhur që domethënë gjërat që nuk i bën edhe njeriu naiv, ne i bëjmë ato gjëra. Pra me krua është të bëjsh urinën, apo nevojën e madhe në ujë, ku është i palëvizshëm. Po ashtu ati ku ka pak ujë, sepse ti bëhën shkaktar që e bën të ndytat ujin ati. Ose ka ujë shumë, për shembull, por ati e bën të. Edhe kjo dhe më thënë është për gjërave që ndalohet, po nëse ai uji është e shumë dhe rrjedh, shembull, atëherë është me kru të nxjerr. Ka domethënë një shkallë pakës më ulët. Kjo ndalesa apo kjo gjë që nuk bën është duke u bazuar në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të cilin e transmeton Buhariu, ku pejgamberi alajhi wasallam thotë la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im. Të mos bëj urinën dikush për jush në ndonjë ujë që është i palëvizshëm, apo vazhdimisht për shembull ai uji rrjedh i palëvizshëm është. Pastaj thotë çka bën? La yajri thumma yaghtasilu fi. Ai uji i palëvizshëm është nuk rrjedh, edhe pastaj njeriu shkon edhe lahet prej atij. Domethënë është la me çka? Me ndyrësi është la. Me ujë i cili do të thonë është i ndyt. Prandaj duhet do të thonë me ju largoni gjas të tillë. Po ashtu me krua është të kryhet nevoja e vogël, kuptohet thon, në kom. Kena fol disa herë do të thonë lidhur me këtë dhe me ndalesën dhe me hadithet lidhur me këtë pikë. Po ashtu me krua është edhe të flitet, të folet, të bisedohet kur je në WC. Gjatë kryrjes së nevojës apo gjatë taharetit. Do të thonë vetëm në përjashtim nëse me të vërtet diçka është e detyrueshme, e patjetërsueshme atëherë. Ama si më duket tani ne e kena bërë të zakonshme, sidomos si kena bërë këto banjot. Mbrenda për shembull, do vetoja WC mbrenda, edhe him, si me konë kuzhinë, si me konë salon, bisedat. Une një vit bisedojshë, a tregojshë për këto qështje, se qka nuk bërë për shemëll në vetore, që këto i tregojshë, që i tregova, një një tha, e hoqë, tha, edhe ti e te prove, tha, për banjo tonë, jonë tha, si me hi në gjenet. A, tha shë për mëjre, pra, nuk u dishtë ashtu t'i thëmë, pa më qëjtë t'i thëmë ashtu, e pra mërë, urdhra, kur të shkojsh, kur të t'hahat bukë, mërë, ha bukë atë. A hanë bukë atë. E shtronë sofrën atë. Pa normal, dijet e të do thënë, Muhammedi sallallahu se me pa më badithe, ne duhet të kërkojmë mbrojtjen e Allahu që dhe shatë, në mbrojtjen e Allahu që dhe shatë nga shërjat i vendit. Pa marë prasysh se tash për shemë, ne i kina pastru, ma te për shemë, pastrume. Vendi në dytë është. Po ashtu, me ndu po ashtu, në më thënë e pëlqyëshme ashtu, që kur të dalëm prej vecës të themi, Elhamdulillahi ledhi edhebe anni el edha wa afani. Me të vërtet njeri u shumë ashtu për buzës, ndaj nimeteve të Allahu të lëshanë. Të thot, lavdi i takon vetëm Allahut, i cili ma largoj, e largoj nga unë atë që mua më dëmton. Si thoni, nëse ngelen ajo, gjitha jo është gjarë që e dëmton njeri unë. Nëse i ngelen mbrenda, që ka ndodhë me njeri unë? Pa, dihet. Prandaj, gjithashtu ka transmitime ku thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka dalë prej në vetore ka thonë ghufranek, faljen të ndë e kërkoj, o Zot, faljen të ndë e kërkoj. Pra kjo ishte se i përket këtyre regullave, përsonde me eftohëna me kaqë, alhamdulillahi rabbil alemin.